Përshëndetje miqës në familje, kemi ardhur në PUK, edhe pas nesh ndodhet edhe liçeni i PUK-ës, zoti Mustafa Mehmeti ndodhet me mua. Do të flasim pikërisht për kërpudhën e egër, një ndër elementet bazë me të cilat ne njihemi me kërpudhën, ka qenë frika kundrejt një kërpudhe. Çfarë konsiderohet kërpudha sot, çfarë konsiderohet kërpudha në industrinë ushqimore, si përdoret kërpudha, kush është kërpudha në vetvete, si një ndër elementët e zhvillimit evolucionar të asaj që quhet ndryshe shumë qelizor, por gjithashtu kush janë përfitimet e kërpudhës, llojet e kërpudhave, pasi ka kërpudha me kërcel, ka kërpudha pa kërcel, pra ka një larmishmëri kërpudhash. Përgjatë gjithë kohës para erës sonë dhe të erës tonë janë njohur me mira llojet e kërpudhave, por shumë vonë, ato sidomos rreth viteve 600 erës sonë, kanë filluar të kuptohen më shumë, por se si janë përdorur ato në vende të ndryshme ka shumë pak informacione. Por gjithashtu ato përmbajnë mish ose tul të mirë, i cili është edhe ai që quhet mishi i tyre. I dashur zoti Mustafa, kërpudha e PUK-ës, e mbledhur nga malet me të cilat ne do ta ndjekim natyrisht, e mbledhur në pyll. Çfarë është kërpudha në vetvete? Meqense ju jeni një njohës shumë i mirë dhe këtu kemi disa lloje kërpudhash. Përpara se të shkojmë ke prezantimi këtu, a mund na flisni pak për kërpudhën? Kërpudha është një urkalimi mes botës bimore dhe shtazore që njerëzit e kanë përdorur si ushqim në qënë kohët e lashta e deri në ditët e sotme. Është vërtetuar që me kalimin e viteve, me kalimin e shekujve, këto njerëz kanë mësuar, i kanë mësuar përvoja se cila kërpudha është e dëmshme, cila është e padëmshme, cila është helmuese, cila është ushqyese. Dhe në të vërtetë kjo, edhe kur e shek kështu në natyrë duket sikur vjen nga bota bimore, kur e gatun, po çikosh ngjyrën, është ngjyra e mishit. Po të gatush, po normal kjo merr shijen dhe pamjen e një mishi të pjekur mirë. Dhe kërpudha ka një veti tjetër, sepse kjo ka veti shumë më të larta se mishi, sepse kalorit që merr organizmi janë shumë më të larta se tip mishi, një edhe e dyta nuk ka kolesterolin. Nuk ka kolesterol. Nuk ka kolesterol, kërpudha është shumë për shëndetin, për ata që vujnë nga diabeti, për ata që vujnë nga tensioni, nga skleroza të tjerë, kërpudha shumë më mirë se mishi. Pra, kërpudha përdoret si në industrinë e asaj që quhet të turizmit, e cili përfshin pjatën e kërpudhës e shoqëruar me peshkun ose me mishin, por gjithashtu ajo përdoret në piceri si medicinale, le të themi, ose si proces mjekësor. Deri diku e ka atë vlerën e vet edhe në fushën kurative, përderisa eliminon kolesterolin, do thotë që është nimse. Atëherë le të flasim për disa lloje të kërpudhave. Çfarë kërpudha gjenden më së shumti në pyjet e PUK-ës? Kërpudhat në tek ne shumë kanë një gamë rreth 60 lloje kërpudhash që janë, duke përfshi helmuese, duke përfshi kërpudha që ne këto janë kërpudha që i kërkon tregu aq i parë. Po, çert. Edhe ka edhe kërpudha që janë konsumuar nga njerëzit që nuk i kemi në treg fare, sepse nuk kemi një çmim, nuk ka dikush të ofrojë një çmim të tillë. Çert. Realisht janë dy kërpudhat më tipike që janë sot në tregun evropian. Tërë të shpjegojmë pak. Këto janë përçini. Përçini, po. Përçini i marrin. Se një lloj është përçini, është vetëm se varet se ku është. Pra me një kapel, le të themi. Me një kapel, me një bish të shndosh. Me kërcel të shndosh. Po. Kjo bashtrohet. Jo të bardhë. Po. Pra ka marr një ngjyrë kafe. Lart jo, ka ngjyrë kafe, kurse poshtë kjo bardhë tregon cilësinë. Është cilësi e parë për shkak të kjo. Po, e kuptova. Kurse kjo po tjetër në këtë ngjyrë, është cilësi e dytë, është e verdhë. Qert. Am kupton? Këto ndryshën ngjyra. Kjo është e dytë, ajo është e tretë. Se janë tre lloje, tre. Po e shikoj edhe nga ngjyra. Kjo nuk është e bardhë, tamam. Është e dukshme, është e dukshme. Kjo që kthye verdh është ngjyra, është e tretë. Të shik këto, pastron, grin në formën e fetave. Porçinit janë kë mbretëria e parë kur. Porçinit janë kurdhat, në kurdhat që kërkohen më shumë në gjithë Evropën. Sepse është kurdha më me vlerë ushqimore. Dhe njëkohësisht është e shtrejtë në tregun evropian dhe është natyrore. Kjo ka rëndësi të madhe sepse kërpudhë mund ta prodhojmë me një punishte, në një tip stalle me pleh, siç bëhet në vende të ndryshme, një tip ferme, por nuk e ka vlerën e kësaj asnjëherë. Ato përdoren për gjatë gjithë vitit. Për ta rritur kjo rruhet shumë mirë. Rruhet në frigorifer në kushtet e ngrimjes dhe në momentin që e nxjerr, para se të shkret, ajo do të paraditet për ushqim. Në momentin që ju e merrni kërpudhën. Kjo është procesin. Kjo përqind është kjo. Sa duron kjo në temperaturë normale? Nuk është ditore apo jo? Kjo është ditore, por në kushte frigorifere të freskët mund ta përdorësh për një muaj rresht, ndërsa ku duhet ta mbash në frigorifer? Tek ngrirja, atë që të mbrojt për shumë kohë, për me përdor ndimër, e përdor te ngrirja. Atëherë kemi edhe këtë kërpudh që ka, le të themi, këtë kapel të verdh, të bukur. E janë me ngjyra. Kjo është një kërpudh shumë e bukur.
quhet. Po e ka paska kërcelin pak më të. Ovola, ovola. Ovola po e paska pak më të vogël. Të lutem. Po. Kjo është është e njëjta. Mhm. Kjo është tamam për konsum, është kjo përdoret në disa forma, përdoret si turshi. Rrëhet, përdoret e konservuar, përdoret si sallat. Sallat direkt kështu pa skuq. Me hudhër, me qep, me esencë gratë i bëjnë të punë. Qartë, qartë, natyrisht. Edhe por te kjo duhet të pash një kujdes. Kështu është tamam kupur dhe mirë. Nërsa në kohën që kjo merr një ngjyrë të tillë, si duket me njolla, në momentin që ka një ngjyrë tjetër e ndryshon ngjyrën, kjo kthehet në helmuse. Pra ju thoni shikohen ato si janë poroze apo jo? Njerëzit duhet të kenë shumë kujdes në përdorimin e saj. Ja ku duket ngjyra. Dhe ne nuk e marrim këtë. Pra çfarë duket këtu edhe një herë? Ngjyra ka ndryshuar ngjyra, nuk është ngjyra e verdhë plot. Po, e mbajmë. A kupton? Nuk është ngjyra e verdhë, kjo ka filluar zbardhet. Ah, në momentin që kjo fillon të zbardhet, kjo ka humbet vlerën. Qartë. Krijon myk. Nuk e mos. Kështu që këtë ne e flakim. Çfarë nuk bën pra, nuk bën. Kjo është ashtu, është cilësi tjetër. Kjo është shumë e mirë në gatim. Me kujdes. Shumë e mirë në gatim. Është e njëjta kurrë. Me kujdes, ja. Një sekondë. Ma e pak. Cilësi e dytë ja kështu. Ma e pak, po. E shikojmë, e tregojmë edhe nga kamera. Kjo është e mirë. Vetëm të pastë. Se cilësia e dytë duket nga e verdha poshtë apo? Jo, këtu, lart. Gjithmonë lart. Nga lart. Gjithmonë. Jo nga që pam që ishin të bardha ato. Jo, nuk është, është tjetër tip ajo është. Është tjetër tip kështu. Okej. Në sa kjo konsumosh. Okej? Okej, dakor. Në sa këtu kurrat kur dalin cilësia kështu e tretë. Po. Kësaj hiqet kjo pjesa. E micelit. Pra hiqet miceli. Po, hiqet kjo miceli, pritet dhe pastaj gret e shkuqe. Për të rrit prodhimin në pyll, kjo pjesa këtu ka fare. Qartë. E shë këtë pjesën? Kjo pjesë këtu, kjo, ka farën. Dhe po të dushtit që të rrush prodhimin, mos të shkatrosh kurën, do të më shi thikë të apresish këtë telesh në tokë. A më kupton? Do të lihet në tokë, që të ketë, nese pas nese gjenë 4 copat, 4-5 copat, në njetin vend që ke shkull te, gjenë 4-5 copat tjera. Dhe nese akunisht përdorim thikën. Lëmë këtë në tokë dhe marim pjesën. I dashur zoti Mehmeti, sa e rëndësishme është të kesh një edukatë adekuate kundrejt asaj që merr në pyll? Sepse është shumë e rëndësishme, sidomos kur është kjo frika e kërpudhave helmuese dhe jo helmuese. Ju jeni rritur që i vogël duke i kuptuar kërpudhat këtu në puk? Ne realisht... Sepse jo vetëm ju, po ky emision dëshiron t'i bëj le të themi një homazh të gjitha grave të cilat mbledhin në pyll kërpudha, të cilat mbajnë ekonominë e tyre familjare, të cilat sjellin produkte si kërpudhat e egra. Drejt. Por që në, sepse këto nuk janë të kultivuar apo. Jo, këto janë direkt nga pylli. Këto janë direkt nga pylli, siç edhe do e ndjekim. Kështu që sa e rëndësishme është filloi edukimi në pyll. Dhe në pyll ku shkojnë gratë që i mbledhin një ndani, pastaj bënë një. Në pyll dalin gratë, dalin kalamaj fëmijë, dalin burra, s'është problem se kush del në pyll, rëndësi ka që të gjithë në puk, ka 30 vite që merr me këtë punë, dhe për 30 vjet secili e ka kuptuar kush është helmuese dhe kush nuk është helmuese. Nuk ka njeri në puk që nuk tregon se kjo kurrë është helmuese dhe kjo tjetra nuk është helmuese. Ona e parë, e dyta. Ne kemi pas ka pas raste që ka pas viktima nga kërpurdhët. Ne dim se kërpurdhat helmuese janë më larg se sa kohë më parë. Por kjo nuk do të thotë që ne do heqim dorë nga ato kërpurdhat helmuese, sepse ato përdoren farmaceutik. Qartë. Ka. Pra duhet kuptojmë rolin dhe pra duhet dim rolin dhe qart. Dhe çfarë helmi prodhon apo jo. Dhe në moment saktu mund të përdoret. Mund të përdoret. Nëse këtë për ushqim absolutisht duhet të jetë njeriu tepër i kujdesshëm në përzgjedhjen e kërpus. Në përzgjedhje. Sepse edhe vetë myku që krijohet te rraja, do të hiqet me thikë. Do të pastrohet mirë. Një pastrim i mirë i kësaj të krijon një shtet mirë. Qartë. Mirë, unë falenderoj zakonisht shumë për këtë perspektivë spektrum, le të themi, të kërpudhave që njihen në vende të ndryshme me mira lloje të kërpudhave. Italia përdor shumë. Italia përdor shumë në fakt. Por gjithashtu është edhe një kjo përdoret makarona, përdoret në pizzeri, sidomos picat. Edhe një pyetje të fundit, ka kërkesa tregu? Nga puka? Gjë, kërkesat tek ne varen nga tregu jo vetëm joni, është edhe jashtëm. Por varet nga produkti që është grumbulluar në sferën evropiane. Qartë. Pyetja au të bungut, të çarrit, të shpartit që janë të pyetë zakonisht që prodhojnë porcinin, se kjo është më e çarkulluara në Europë, ka edhe Bullgaria, ka Maqedonia, ka edhe Kosova. Shumë. Dhe kur atje bin shirat në ver. Po, vërtet. Më shumë se sa në Shqipëri, ato mushin tregun dhe mirë, faleminderit shumë. Se ka dhënë se kemi bjesht shumë pasta. Pa ndotje. Dhe kjo fort nuk ka ndotje edhe rrugës që kemi ardhur me makinë dhe i ndjekim edhe pamjet të rrugës që kemi ardhur këtu në këtë moment, ishte e vërehi ajri i pastër sapo prekje kurorën e parë në ngjitje drejt pukës.
E ka, sepse kemi 70% prill të ospishëm. Mirë, unë falenderoj dhe operatorin që nga ka sjell pamjet të mrekullueshme nga Puka. Të falenderoj, zoti Mehmeti. Falenderoj edhe nga ju, mirë arshi, në Puk. Me këto produkte tona ju presim. Patjetër, faleminderit.